Sipas vendimit të Komisionit për denacionalizimin e pronave, rreth 2000 metër katror sipërfaqe të tregut të gjelbërt në Kërçov u uzurpua pas luftës së dytë botërore. I kthehen në pronësi Bashkisë Fetare Islame, ndërsa kryetari i Kërçovës Fatmir Dehari, ai i Bashkisë Fetare Islame Sheqir Fetau dhe kryetari i Mufitinisë së Kërçovës Xhamil Rushiti vendimin për rikthimin e kësaj prone dhe aktin e dorëzim pranimit të hapësirave të tregut të gjelbërt, e vlerësuan si një akt të drejtë dhe një moment të reflektimi ndaj padrejtësive të pushtetit monist për dekada me radhë. Është një gëzim i madh, jo vetëm për Bashkisë Fetare Islame, jo vetëm për muftinin e Kërçovës, por për të gjithë besimtarët e territorit të Kërçovës dhe më gjërë. Pa dyshim se kontribut i madh është në mundin që ka dhënë kryetari i komunës së Kërçovës, zotri Fatmir Dehari, jo vetëm sot kur e dorëzon këtë, jo në procesin e dorëzimit, por edhe në procesin e denacionalizimit, deri në sjelljen e vendimit që kjo të jetë pronë e Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kuptohet se në të kaluarën kontribut të jashtëzakonshëm për kthimin e kësaj prone ka dhënë edhe Indjeri Miftiu, ish kolegu im, ish shoku im i ngushtë, Muftiu i Kërçovës Murat Efendi Iseini me bashkëpunëtorin e tij zotëri Erkan Efendi Selimovskin. Po ja që erdhja e muftiut të ri, pra zgjedhja e muftiut të ri në krye të detyrës mufti i Kërçovës, vërtet me një vrull të madh, me një seriozitet të madh, i u qas këtij problemi që kjo pronë sa më shpejt të jetë në mbikëqyrje të muftinisë së Kërçovës. Në takimet e para që kam pasur me ish kreun e Bashkisë Fetare Islame këtu në Kërçovë, tani më Indjer, jemi përpjekur bashk duke vendosur në shërbim gjithë administratën komunale që të vim deri tek ky akt apo tek rregullimi i një padrejtësie për dekada me radhë. Dhe pastaj përpjekjet e BFI-s i vazhdon kreu i ri i Bashkisë Fetare Miftenis Kërçovës, pra një shoku jun, Xhamili, me shumë përkushtim bashkë me reisin e ri tani që sot në nderon edhe me prezencen e ti këtu, zotin Sheqir Fetau. Pra pas ndjekjes e procedurave nga ana e Bashkisë Fetare Islame dhe Miftenis Kërçovës, në vitin 2015, Komisioni për denacionalizim kthem pronën pra Mufteninë e Kërçovës. Muslimanëve të Kërçovës, që janë afër 40.000 musliman, ju kthehet një pronë e cila u është mohuar padrejtësisht mrenda 70 viteve. Dhe kjo për faktin që ne sot kemi njerëzit tonë të cilët kanë interesin për në të ndihmuar në çdo formë shoqërinë tonë, kanë interesin për të ndihmuar proceset, qofshin ato kombëtare, po edhe fetare, dhe nga një bashkëpunim i mirëfillt mes nesh dhe kryetarit të komunës, i cili shprehu gatishmëri që këtë padrejtësi, mund të themi shekullore, që është bërë muslimanëve nga is sistemi, ky ka fatin që në këtë kohë sot pra na e dorëzojnë neve si pronë. Duke faleminderuar kryetarin Dehari për kontributin e dhënë për kthimin e kësaj prone, kreu i Bashkisë Fetare Islame, Sheqir Fetau, potencoi se gjatë periudhës që vjen, angazhimi do të fokusohet në kthimin edhe të 5 pronave të tjera të nacionalizuara nga pushteti komunist gjatë viteve 1947-48.